Kjo motra e ka një problem, thot, pse bre hoxhë i drejti po vujke shumë, pse njerëzit të ngulin thikën mas shpine, domethonë bash ata që mas shumti i ke dashtë edhe i ke ndihmu. Dy drejtime do e orientoja këtë pyetjen tane. E para, Është shumë normale që i drejti vun për arsye se i drejti nuk bën dallavere, nuk mashtron, nuk bëhet idiot sikurse idiotët. Edhe kjo normal se ka me vujt, kur jeton në një botë të mbushur me idiotë. Por, asesi nuk domethanë që nuk shpërblehet ky i drejtë për mundin edhe drejtësinë e vet, sepse ky synim e ka Allahun me arrit kënaqësinë e Zotit e jo me u bo njëjtë sikurse të tjerët. Kjo e para. E dyta, Megjithatë, ne duhet të bëhemi të drejtë, t'ju ndihmojmë të tjerëve, por të mos kalojmë në naivitet. Jo m'u bo naiv. Prandaj, shpesh njerëzit të cilët të drejtit ja ngulin thikën mas shpinës, këta bëjnë për arsye se ky i drejtë është edhe naiv. Pra i drejtë po, ama naiv nuk duhet m'u ba. Sa me ndihmu, sa me kon i sjellshëm me tjerët, aq sa nuk ta keqpërdorin. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka tregu që besimtari është largpamës edhe vigjilent. Naiv jo. Naiv jo. Prandaj ka raste kur na vetë i kemi fajet, apo dikush prej nesh, inshallah s'je ti edhe unë prej tyne. Kur na vetë bëhemi të tillë që Të tjerët na konsiderojnë për naiva. Edhe na i hajmë forat e tyne. Kështu që unë po të tham bëhu i drejtë, po jo naiv. Nalu aty ku duhet m'u nalë, jo me të keqpërdorë të tjerët.